Deklaratën e kreut të policisë së shtetit duke sulmuar familjen e djalit 15 vjeçar të dhunuar nga efektivët, nëna e këtij të fundit e cilson një veprim të turpshëm. Në një reagim për ABC News, Zaida Çobo shprehet se video është vjedhur nga Facebooku personal. Ajo thot se pamjet i përkasin xhirimeve të një filmi ku aktronte. Unë përgojë është 100% këtë që kanë gjerë Zoti në Thojza, drejtori përgjithshëm të policisë Veliu, pasi kjo është e vjedhur në Facebookun tim dhe Instagramin tim, është një pjesë e marrë në mbrapa skenat e filmit Dashuria s'mjafton, ku unë jam protagonistë të kaj film. Dhe është vërtet për të ardhur turp, kur krerët tanë, prapë në Thojza po e them, nuk marrë vesh në arti dhe në kultura. Dhe djalin vjen në një nën, se po acarojnë tani, vjen një nën që ka arritur me mundet dhe me djers. Po ti ishte fëmija jo dhe të rija i në atë vunë, në atë mënyrë, qatë si do reagonit ju, Zoti Veliu? E ëma e minorenit të dhunuar i kujton Ardi Veliut një episod të një viti më parë, kur ajo konkuroi për të qenë pjesë e policisë. Në qovë se zonja Çobo, që ajtë përpiqet të më përgjënë të edhi balt fityrës time, në qovë se zonja Çobo, si që thot Ardi Veliu është me precedens penal, që në 2-7 të 2019 më pranuan se unë kam bënë aplikim për në policinë e shtetit? Ja ku e kam e fleta. Pse më pranuan që ose kisha një lloj precedenti penal në polici? Kam bën testimin dhe kam për 2 pikë nuk e mora. Dhe Ardit Veliu i kam vajtur në drejtori në zyrë për të bënë ankimin edhe për pjesën pse testimet u bën me laps. Përpos kallëzimit që Zaida Çobo bëri për efektivët që i dhunuan të birin minoren, tha se në prokurori do të depozitoj një tjetër padi për kreun e policisë së shtetit, Ardi Veliun, duke akuzuar për shpifje.